Ce s-a de can gazetoare în Kosovo? Și doar raport, îndă contoare ține via în Kosovo. Și ți mi cruesore ca për lirinë shtypit, kësnimet e vjebashme nga eksponent të lartë politik, nga i gazetarëve cilat në këtë mandat të fundit kanë qenë të mersish të rënda. Jo, jo, fale. Freedom House tash e pote Kosova dul mas mirti në rajon, edhe ma mirë se Ungaria që është shtetantor i BE-s. Lutem, sfida ko, unë nuk po them që Kosova mas mirë në botë. Mas mirë në rajon po them Freedom House. Freedom House do mas mirë në rajon. Edhe raportet tjera, edhe gjitha raportet të opozit, ju doni më shqipsimin për qytetin e demokratisë. Shqipsime ka, se unë s'pëthëm që o perfekt, absolutisht, po du të me kuptu që mas miri në rajon jemi. Edhe kjo është një sukses. Kjo është një sukses i shëshërisë Kosovës. Po, për shkak të... Generali bashkemi a shuarit, që ju deklaru që ushtarët e PSK-s nuk kanë bok. Së është të vërtet që s'kam bok. Që shumica parlamentare nuk është e vërtetë që s'kam bukë. Nuk është e vërtetë që s'kam bukë. Nuk është e vërtetë që s'kam bukë. E lidhi me këtë luftën hibride kjo, dhe shpërpjekje për me deviju të vërtetën. Po s'është e vërtetë? Një të vërtetës, sepse këtë ky pushtet, këto po e bëjmë. Po nuk është e vërtetë që s'kam bukë me Hungër. Ti kur thuk kanë s'kam bukë me Hungër, ti jetu për njëri. Që s'është e vërtetë? Po nuk është e vërtetë? Generali bashkimi a shuarit, po s'është për shkus të veteranat sanitare, në shtarë të rizikoj që të i mon. Se nuk kanë ushim. Unë një plet ushtor të FSK-së media e që. Unë vetë këmëtor të për informacionit. Asë një ushtor nuk ka thonë që s'kina bukë në ungër. Asë një ushtor nuk ka thonë që s'kina bukë në ungër. Oshtë mundë që kretë ka rajtë. Nuk është mundë që kretë ka rajtë. Oshtë mundë që kretë ka rajtë. Problemi është që ju opozita mizën jeni të e bu buon. Edhe s'ka lidhe që e bëni se jeni opozit, s'ka problem. Jo, jo, në asim të gjujt nga social, asim të gjujt me molotov. Mos harroni, mos harroni që nuk muni. Na jem të ushtu vetëm drejtën tonë demokratike, krenar. Po, po, ju keni drejtë më rusë, po thom... Na veç drejtën tonë demokratike që mi ashtë për faqë para ftyrës, që ti pushtetit. Fali, shkoni akuzoni, Mimoza Kosori, shkoni akuzoni Mimoza Kosori me të drejt, edhe une akuzoj që ka full me Radu Qishin, po kure këshyre për qka ka full, kur që s'ka full, qa ka full, a ka do Kosovën, a ka bu naj tender për me ndërtu naj fabrik me korupciona, me krim të organizum, që ajo është me rëndësi, tashe, une pajtu me qështë, nuk të dojnë të full, nuk të dojnë të full, Mas njëra Dejona Mihali, e këshyrim që ka bu Dejona Mihali, i ka thunë ati mësënajlë rrimën, po qëfar krimi është aja mi thunë mësënajlë rrimën, nuk po kuptoj, qëfar krimi është aja. Nuk është krim, në ati prasishtë që mi a konfirmu që pretendimet e media të okej, kanar. Po mi zëmë po, unë ju kuptoj se një opozit, veç po du mi u thunë që nuk mori mi mashtru publikun, njerës për ju shojnë, ju po mënoni me bu mi zëmë po të bu opozit. Okej, 4 herë dha. Po po e bërë me kash letësi këtë komunikim ku veterant përjashtuan prej pagës minimale, krenari me letësi matë madhe, sa të që nami nuk u bo që pas kanë komuniku me kriminelit, i cili pasën është i kërku prej institucionëve të rejtësisë. Edhe unë e këmë kritiku që ka folë me ta. Okej, krenari, e kuptuam, a ka reagime tjera për zonën Deliu, se zonën Kusari, moti se kemi parë.